Friends, welcome back and happy Sunday. Today is first Sunday in 1st February. Today is 1st February. We started vlog in February for Valentine's Day season. Edhe kështu që pa humbur ku, po vazhdo. We, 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 ja ku jemi këtu dhe ja ku e kom ble një bluzë të re. Këqyrëm, a është mirë, nuk është mirë, që shtë është kapër, qëtë s'është kapër, kurse qëtë është komplet e new. Okej. Qështët new e kom ble bluzën edhe me këtu zinxhir, po rrin mirë. Ja ku jemi këtu in February dhe ja ku po fillojmë me videot tona. Do të bëjmë dekor for Valentine's Day edhe të shkojmë të marrim, të dalim në qytet edhe pa humbur kohë po vazhdojmë Valentine's Day season, pa humbur kohë edhe te shohim. Wow, është bukur kështu dhe të shohim si do t'ja bëjmë. Ja ku është sot qyteti në vranët, në shi, raining dhe shiko është shumë, shumë, shumë vranët dhe po bjen ka pak shi. Unë e kom marrë çatrën, po akoma nuk e kom hap dhe kjo është gjendja momentale. Të shumë re qyteti raining, oh, është ka bjen shi. Dhe ja ku jam edhe unë, oh, po bjen shi. Po piklan. Nuk është ftoft, por Qyteti. Do të shkojmë të marrim edhe gjëra për Valentine's Day. Today we decorate again for Valentine's Day. Ok, shiko se si po fshin. Ma! Mama mia. Shiko, kam marrë sot këtu për mi marrë edhe disa gjona të fundit për Valentine's Day. A, po di, këto kur s'e kom përdor, është edhe kjo tjetra këtu. Shiko, se sa e bukur është. Mo, është edhe kjo, nuk po di, a me marrën. Qëto s'po di a mi marrë, mi vendos aty, mi hekën ato ditën edhe natën, edhe paks. Me të vërtet s'po di qa me bo, qështu pilo, qëto Be My Valentine, edhe qëto s'po di te koka atje te kry, qëto ma s'po di. Qështu është kjo? Dhe unë qa kom ardhë, ndoshta kom ardhë me marrë qëto. Mama mia, nuk po di akoma si me ja bo. Qka me marrë, qa mos me marrë. Ko marrën qëto, qështu s'po di qëto me marrën. Edhe okej, qëto po. Qëto dyja po. Dhe nuk po di qa ka tjetër këtu. Asgjë tjetër. Okej, mi marrë qëto dyja. Qëto. Qëto. Edhe qëto. Qëto trija. Ku mi vendos? Qëto me qëto. Ndoshta edhe qëto. Okej, e marrim edhe këto. Edhe qa kam bi tjetër mo qëto, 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 jo. Qëto, jo, qëto s'po di a me marrë. Qëto, jo, qëto, Dhe qështët. Qëto edhe qëto mi marrë mi përdor edhe tjerat s'ka. Ja ku është edhe këtu. Të gjitha këto i mora. Dhe ja ku janë këto dy pjatat zemër, heart. Ja ku është kjo Be Mine Valentine që po planifikoj me vendos që aty. Qita të këqyrim ku pe vendosim, qështët. O, kjo në fakt është kënina se i ka zemrat këtu. Ja ku është kjo një zemër këtu, ja ku është kjo këtu. Ja ku është që kjo të shqyrim ku pe vendosim këto këtu, këto këtu. Të gjitha janë këtu kështu edhe kështu që ja ku është edhe që kjo qëtu te salloni. Du me vendos këto edhe kështu. Qëto dyja du me vendos një qëtu, një qëtu, edhe qëto nuk po dija me vendos qëto qëtu. Apo qëto qëtu. Nuk e di. E shohim. Edhe mundemi edhe ndoshta atje nalt diçka nuk e di, por të shohim si do t'ja bëjmë. Kështu të pra. E qështu Fantastike bukur, edhe të shohim tash si po i dekorojmë. Shiko, së pari kjo këtu, unë e pata la, e pata rregullu, e pata ndreq, nuk ka asgjë dhe shiko, unë kam marrën kësi çokollada me zemër, heart, edhe po du mi vendos tu, gjithmonë i kam vendos edhe për atë arsye është kjo, qështët, edhe qështët, edhe po e vendos. Ja ku janë zemrat, heart, brenda dhe shiko është kjo është me heart, me zemra dhe me kësi lule flower, shiko, dhe po e lo qatje, dikun, shohim, dikun qëtu. Unë çka dua? Dua qështu ta largoj qëto një herë, edhe qëto dua ta largoj, e me vendosën qëto. Qështët, edhe ndoshta qëto qështët. Po, ja shiko, bukur shumë. Qato që atje dua ta largoj të vendos një zemër, heart, edhe ndoshta qëtu një zemër, një heart, ose që atje dikun, këtu, këtu, këtu tjetër a ka diçka. Okej, qëto dua ta largoj. Okej, edhe dua ta marr qëto. Apo qëto që atje me lon. Prit. Vendos qëto qështu. Me hek qëto qështu. Oh, yes. Po s'di a duket ajo Be My Valentine. Të shohim. Të shohim. Shiko, qështut. Me lon qështut, po. Edhe qëto ndoshta duhet me hik me pas vendos diçka, nuk po di. Qa ka tjetër atje, më shkojnë që, okej, qëto pe vendosi qëto, qështut me këtë zemrën, edhe duket ma bukur, edhe zemra këtu, Be Mine, Valentine, edhe kështut, okej. Edhe qëto me qëto, me largu një herë, edhe tash po e largoj atje. Shiko, së pari po du me largu qëto, pastaj po du me largu këto, këtu po du me vendos këto për këndej, kurse këtu po du me vendos këto për këndej. Wow, shiko se sa bukur. Shumë, shumë bukur po duket. Po du me largu edhe qëta. Edhe e me vendos qëta. Shumë bukur qështët. Wow! Shumë fantastike! Shiko se sa e bukur! Qëto me vendos qëto e qëto me largu qëto. Shiko, është koha e kësaj love këtë edhe qështët. Shiko se sa e bukur! Sa interesant. Shiko që të këto me shenjë këtu, po du me vendosë, opa, qëto, me largu qëto, edhe me vendosën për qinina, qështu, qëto. Ma bukur! Si ka edhe kjo po këtu, edhe mirë po duket. Edhe këtu nuk duket, okej. Vendosim qështut. Okej. Shiko se sa bukur po duket. Shiko tash këtu. Po i vendos qëtu, ha? Për me largu sa gjona, qështut, edhe qëto, qështu, qëto, shiko se kjo është këtu, shiko ku janë dritat këtu, për Valentine's Day, edhe shiko, me qëto po i largoj, qëto, qëto, edhe qëto, edhe qështët, qështët, vetëm pakës, qështët, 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 edhe ndoshta qështët, qështët, qështu dy copa, ashtu qështu dy copa po marr. Shiko i kom dy, duket që i kom tri copa, ue. Shumë bukur, ashtu i kom marr dy copa, tri copa i kam. Dhe qështu t'pi marr për këtu, qështu, edhe qëto qështët, edhe qëto qështët, Me i largu një herë. Qështu, lënë qëtu. Edhe po i rregullojmë këtu. Shiko. Po ja ku e vendosa qëto qëto, ha? Edhe nuk po di qëto a mi largu një herë, po nuk po pengojnë asgjë, qështët kjo këtu, edhe kjo këtu. Shiko se sa bukur, fantastike po duket edhe kështu që ja ku është. Edhe kjo pjesa këtu është zbukuruar me zemra. Qëtu i kemi do zemra, ma, qëtu s'po më rinë hiq. Qështët, qështët, edhe qëtu s'kemi, ha, kam ble qëto new, shko është me flower, opshe, edhe e madhe, big, shko se e madhe. Duhet me la m'ja largu këtu, edhe ndoshta me marrë ndonjë flower tjetër për me vendos këtu për Valentine's Day një herë edhe e këqyrim pastaj ku vendos. Qëtu me qëto është, që kjo që aty edhe që aty, edhe qështët. Edhe nuk po di, edhe qëtu ku mujt me vendosur në një, po të shohim. Okay, more decor for Valentine's Day. I get it all, shiko. E mora këto, e mora këto. Okay, i mora qëto, qështët. Okay, qëto, qështët. Qështët. Wow. Okej, qëto nuk po di ku mi vjet, qa mi bu, apo veç mi vendos qëto. Okej, unë e mora qëto qështu, qëto qështu du mi vendos qatje me dekoru mas nalti për Valentine's Day, edhe qështu. Okej, shiku është kjo këtu. E kam një ide ku mi vendos. Qështët me qëto qështët, qështët. Që kjo e madhe, qështët edhe qështët. Yeah, për Valentine's Day. Okej. E kom marrë qëta. Unë thesha qëta, që ka qështët ku me vendosën. Me qëndru këtu. Okej. Qëta, qështu. Unë brenda e kish qëtu. E bukur, do ta vendosim dikun. I get it a new something. Okay. Oh, po. Okay, I get it this all. Qështu, qëtu. Kena me bo edhe DIY. Okay, çadra ime këtë. Yes. Qështu. And I get it this new. Mama mia. Okay, qështu. Another more this. Haj, unë bëtu me qëtash qëto. Qëto e ko marrë një qëto qështu për Valentine's Day që janë gjërat edhe I get it new something qështu. Wow. Bukur qëto qështët edhe okej qëto më ju kallëzu. Qyre qështët edhe ka këtë lugën e vete qështët. Ma, qëto du me vendos që aty, me regullu. Deodorants for my, tomorrow my brother birthday, and I get it deodorants, edhe hapa qështët. Ja ku janë që të gjitha. Okej. Shiko, tani unë i kam nxjerr të gjitha që kjo kuti qëtu, edhe prej qëtushit i kam, shiko, këta po du me lonë qëtu, edhe tani kam ujrat e mia të cilat i lo që aty, qështët, po, dhe kam një si mini bar qëtu, qëtu për bark, të cilat janë qështët dhe janë këto i kam me vete, edhe një gotë, e kam edhe një, i kam edhe qëto si paper, qështu që janë si Dhe qështut me Luanën, edhe po e marrë edhe një gotë tani, edhe shikoj kam këtu pallumat e gjonat e tjera të cilat i kam këtu, dhe i kam gjërat të tjera këtu të cilat i kam dezodorancat e këtu, gjithçka të cilat kam marrë këtu, shiko, i kam qështut dhe qështut këtu. Pastaj për mu shërby. Shiko, ujnat janë këtu dhe kështut. Ah, ja ku jam këtu. Edhe po shikoj filma tani dhe pas jam lodh. Shka kjo shkoj ko marrë dy herë gjërat dekorin edhe po rri qëtash këtu me dy zemrat. Nejse këta pe kthej qështu. Ja ku janë këtu. Akoma nuk i kam dhe qitë dritat e pembe. Qëtash po më kujtohet. Dritat e pembe. Dhe dua vetëm edhe ta përfundoj vitën edhe po shkoj po flaj. Dua që pastaj ta marr një plastik edhe mi vendos për funi krevetit këtu edhe Valentine's Day sa të mundem që mos me shku mi marr tani çdo vit, kështu që në tjetë. Kam edhe një ide aty në korridor si me bë, të shohim si do t'ja bëjmë, kështu që. Ok, do të vazhdojmë edhe me dytin, me 2 February maybe vlog. Si do kom të tregoj akoma hala, qa kom marrë, qa s'kom marrë, nuk ju kom tregu. Se ti, të këqyri, vetëm pe përfundoj edhe vit. Kjo është edhe tëra, sa i përket edhe kësaj video të cilën kemi përgatitur për sa gjithë ju që pëlqen video mia bëni like, bëni subscribe dhe për më pa të gjitha video mia në kanalin tim në Allah Bye bye and see you next video.